Prej 50 ditësh kanë vijuar punimet në rrugën Cenbroja, këtu në lagjen numër 1 të qytetit të Shkodrës. Një projekt i miratuar në buxhetin e vitit 2019 vetëm me fondin dhe kontributin e qytetarëve të Shkodrës, e bashkisë së Shkodrës. Unë jam e kënaqur që ky prioritet, ashtu sikur është vendosur nga Këshilli Bashkiak në dhjetor të vitit 2018, po realizohet, ashtu sikur se parashikohej, me të gjithë infrastrukturën e plot. Duke filluar me kanalizimin e ujrave të zeza, kanalizimin e ujrave të bardha, lidhjen me rrjetin e qytetit kur bëhet fjalë për ujin e pishëm dhe të gjithë lidhjet dytësore që ka nevojë për familjen. Nga ana tjetër, shtresa që përbëjnë rrugën dhe ndriçimi rrugore, sinjalistika, janë pjesë e të gjithë projekte që po realizojmë këtu në rrugën Cenbroja. Unë jam e kënaqur që në këtë zonë, ku nuk është punuar prej ndoshta asnjëherë, ne po bëjmë të mundur rikonstruksionin dhe rikualifikimin e të gjithë bllokut. Kështu, jo shumë larg nga ky vend, bloku Ullakryq do të mund të lidhet me këtë rrugë përmes një rruge tjetër, e cila parashikohet të jetë në vijim të investimeve të Bashkisë Shkodrës, parashikuar në projekt buxhetin afatmesëm dhe e miratuar edhe kjo nga Këshilli i Bashkisë së Shkodrës. Duhet të falenderoj të gjithë banorët e kësaj lagje, por edhe të gjithë qytetit të Shkodrës. Është shumë e rëndësishme që me fondet tona të mund të ndërtojmë, të përdorim me eficiencë, duke luftuar korrupsionin, duke bërë të mundur që ajo çfarë bëhet, të bëhet në mënyrën e duhur, në standardin e duhur kudo. Si në qendër qytetit, ashtu edhe tek rruga Cenbroja, këtu në lagjen numër 1 të qytetit të Shkodrës.